Pas pothuajse 60 vitesh kanë filluar punët për renovimin e tërësishëm të objektit të Agjencisë së Punësimit në Tetov. Kjo qendër ishte lënë pas dore pothuajse një kohë të gjatë ku qytetarët krahas hapësirave të vogla ballafaqoheshin edhe me probleme për marrje të shërbimeve. Pritet që pas renovimit të përmirësohet edhe dhënja e shërbimeve përmes sistemit me sportele. Pothuajse pas një kohe të gjatë në këtë qendër për punësim është emëruar një kuadër shqiptar. Me planin e rekonstruimit përfshihet rekonstruim total i qendrës së punësimit që nënkupton ndrimi i pullazit, izolimi, ndrimi i dyerve dhe dritareve dhe përgjithsisht, do me thëmë, përfshihet projekti diku te 16 milion denar. Ne do të vazhdojmë që të investojmë në qendrat e punësimit, që qytetarve të ofrojmë mundësi dhe kushte më të mira që të kryen obligimet dhe kërkesat të cilat i jep dhe shërbimet të cilat i jep qendra e punësimit. Gjithashtu gjatë ditës së sotme drejtori i Agjencionit të Punësimit i Republikës së Maqedonisë së Veriut Abdush Demiri në komunën e Zhelinës në prezencë edhe të kryetarit të kësaj komune kanë inauguruar zyrën e dispersuar të Agjencionit për punën në këtë komunë me të vetmin qëllim që shërbimet që ofron Agjencioni për punësim të jenë sa më afër qytetarëve. Prioriteti i Agjencisë së Punësimit të Republikës së Maqedonisë së Veriut është që shërbimet e veta ti ofrojë sa më afër qytetarëve. Unë më herët pata një takim para një periudhe kohore me kryetarin e komunës mikun tim Blerim Sejdiu, i cili mund të them që ka pasur një interesim të jashtëzakonshëm dhe ka qenë shumë bashkëpunues dhe këmbëngulës që kjo zyrë të bëhet realitet. Kjo për ne do të thotë edhe një shërbim shumë më afër qytetarëve tanë dhe një zyrë që ju ka munguar banorëve të komunës Zhelinës, pra prej këti momenti e tutje, banorët apo qytetarët e komunës Zhelinës nuk do jenë detyruar që të shkojnë në Tetov dhe të presin atje. Për ndryshe pas renovimit të qendra e punësimit në Tetov dhe ajo e sapo hapur në komunën e Zhelinës, do të jenë në dispozicion të qytetarëve me kushte më të denja për punë, shërbime efikase dhe një pamje më moderne.